Tani shkojmë në një komunë tjetër atë të Pejës, atje në spitalin e qytetit ka vdekur një i burgosur. Shërbimi korrektues i Kosovës dhe Departamenti Shëndetësor i Burgjeve ka njoftuar se i burgosur i HM ka ndëruar jetë mbrëm në ora 19:30. I njëjti ishte i vendosur në stacionin e qendrës korrektuese në Dubravë dhe ka qenë duke u trajtuar në vazhdimsi nga sëmundjet paraprake me të cilat është pranuar. Sipas dosjes mjekësore, i njëjti ka ardhur me sëmundje të rënda dhe me vështirësi për kujdes për vetveten. Ai sipas shërbimit korrektues është trajtuar edhe në qendrën klinike universitare të Kosovës, ku më pas është dërguar edhe në spitalin e Pejës. Organet kompetente janë duke u zhvilluar procedurat ligjore, ndërsa autopsia do të verifikojë shkakun e vdekjes.